çfarë kërkuat, cilat janë pëlqyer. Po thjesht me çat keqe ka. Keqet hajduti, gjithë thëmi tjetër. A largohet velia me protestën? Largohet, po s'ka rrit. Dali qiteti i Tiranës, okay. Sa duhet. Faleminderit. Zotëri, se keni për këtë protestë të tretë të opozitës? Për çka proteste më bë? Protesta, 60.000 vota mori plus, a i si që nga e protestë. Pse a i me vote largohen demokraci njërëzit, nëse di largohen me protesta. Ju ditë me sot shme pse dollet në protestë? Jo, s'dolla me pa unë, nuk dollet me pa. A dollet me pa, oke. Okay. Dollet me pa njërësa shumë janë. Jo... Erion Veliaj, a ka përgjithësi për... Po e di drejtësia, mërë bërë dhe otë, e di drejtësia, po nuk e din këto që dunë me izonë bendin. Qopse, ka bo, pa e mërë drejtësia me ta, pëse të mërë në ne me ta, ha? Për qa kryu drejtësia? Si që nga jo punë, pëse do unë mërë për shtetë edhe ka drejtësi këto, ha? Kupta, jemi shumë i qartë, faleminderit.